festa cili gjithmonë një atmosferë të gëzueshme për shqiptarët ndërrimi viteve është nga festat më të dashura. Viti i ri pritet në çdo familje shqiptare me tryezën të mbushur plot me ushqime të shumë llojshme, ku mbizotërojnë mishi dhe ëmbëlsirat, të cilat është vështirë të rezistosh. Por çfarë duhet të bëjmë që të mos abuzojmë me ushqimin në këto ditë? E mirë është të privilegjojmë perimet, duke filluar me antipastat apo sallatrat, për kaluar më pas tek karbohidratet, të cilat duhet i shijojmë, por në masa të duhura, duke qenë se yndyra hidrogenizuar dhe sheqeri bardh janë ato dy faktorët, po themi që jo vetëm na ndihmojnë për shtuar peshë, por edhe nuk ndihmojnë në tretjen e mirë. Ti konsumojmë pak nga të gjitha, që të shmangim shtimin në peshë apo problemin me shëndetin. Nutricionistët rekomandojnë kujdes me sasinë e ushqimit që konsumohet. Duke qenë se dhe kozgjatja, po themi e darkës, paktën të natës së vitit të ri është e gjatë, në këtë mënyrë ndihmojmë edhe tretjen dhe i lëm kohë edhe ushqimeve tjera për të konsumuar. Nutricionisti Arlinda Garuci tregon llojet e ushqimeve me të cilat duhet treguar më shumë kujdes për konsumimin e tyre. Sigurisht ushqimet e skuqura, sepse kanë përmbajtje të yndyrës të hidrogenizuar, sheqeri, kështu që kur flasim për sheqeri, nuk flasim vetëm për karbohidratet, por patjetër edhe për ëmbëlsirat, ne ëmbëlsirat tradicionale, siç është baklavaja apo kadaif, janë të gjitha me shumë sheqer, me shumë yndyr. Duhet që ne të mos e teprojmë. Gjeli i detit është simbol i kësaj feste, por si duhet ta gatuajmë mbretin e tryezës, që yndyra e tij të mos ndikojë keq për shëndetin? Më e mira është pjekja në furrë, edhe pse është koha më e gjatë në fakt e ti për të gatuar, sepse do të pak të një 3 orë. Kështu që nëse ne e bëjmë thjesht në furrë dhe mund të shoqërojmë me një sallat në bazë lakrash për shembull, se janë dhe testinës, do ishte perfekte. Nutricionistja këshillon gjithashtu të mos abuzohet me konsumimin e pijeve alkolike. E mira është të konsumojmë çdo ushqim nga pak, edhe pijet alkoolike nuk duhet abuzuar shumë, kështu që bashkë me ato gotën e verës e mira është të kemi edhe një gotë ujë. Kujdes për mënyrën e ushqyerjes në këto festa duhet të tregojë çdo grup mosh, por më të rrezikuar janë persona që vuajnë nga diabeti apo sëmundjet kardiovaskulare.